Në lajme ndër të tjera do të ndiqin që 6 raste të reja me COVID-19 janë shënuar në 24 orët e fundit në Shqipëri, më sot se 79% të prekurve janë shëruar. Shqipëria vlerësohet si nga shtetet që do të vuajnë më shumë pandeminë e COVID-19 në ekonomi, pasi ka varësi të lartë nga turizmi. Është riapur pas 30 viteve munges muzeu i Lançë në përmet hapje e tij u bën në një ditë të rëndësishme si që është 24 maj kongresi i përmetit. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7 jemi në edicionin informativ. 6 raste të reja me COVID-19 janë shënuar në 24 orët e fundit në Shqipëri, më thotë se 79% e të prekurve janë shëruar. Ju informojmë mbi situatën epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri. Mbështetur në strategjinë e lehtësimit masave, bazuar në kriteret e rasteve që shtrohen në spital, rasteve që kërkojnë terapi intensive apo që kanë humbur jetë, situata paraqitet e qëndrueshme përkundrejt 14 ditëve dhe vlerësimit të saj. Kurba epidemike në Shqipëri ka qenë e butë dhe e qëndrueshme. Hetimi epidemiologjik i rasteve ka treguar luhatë ditore përkundrejt 2 javëve të fundit. Situata në spitalin infektiv paraqitet e qëndrushme. Kemi 16 raste që janë shtruar në spital, 4 prej cilve janë në terapi intensive. Numri i rasteve të konfirmuara COVID-19 në mbar vendin ka kaluar mbi 1000. Gjatë 24 orëve të fundit janë konfirmuar 6 raste të reja pozitive. 4 janë në bashkinë Tiranë dhe 2 janë në bashkinë Shkodër. Janë raste të kontakteve të mëparshme pozitive, dhe ndërkohë hetimi epidemiologjik është në vijim e sipër. Megjithatë, duhet theksuar që numri i të prekurve dhe numri i të shëruarve është po i njëjtë. 6 raste janë shëruar në 24 orët e fundit. Nga fillimi i epidemisë janë kryer 14500 testime molekulare dhe serologjike. Në vendin ton aktualisht janë 177 persona aktiv me COVID-19 përkatësisht në Tiranë, Durrës dhe Kruj. Nga fillimi i epidemisë deri në këto momente, 79% e të prekurve janë shëruar. Fatkeqësisht, 32 qytetarë kanë humbur jetën në luftën kundër Covidit, pavarësisht përpjekjeve të personelit shëndetësor. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale fton qytetarët të tregojnë të kujdesshëm dhe të përgjegjshëm, të respektojnë masat e distancimit fizik dhe të higjienës personale. Nëse do të keni shenja, koll, temperaturë apo vështirësi në frymarrje, ju lutem qytetar, mos i neglizhoni. Telefononi numrin e urgjencës 127. Nëse do të keni pyetje mbi COVID-19 apo shqetësime psikologjike, mos neglizhoni, telefononi numrin e gjelbër 0800 20 20. Shqipëria vlerësohet si një nga shtetet që do ta vuajë më shumë pandeminë e COVID-19 në ekonomi, pasi ka varësi të lartë nga turizmi. Shqipëria vlerësohet si një nga shtetet që do ta vuajë më shumë pandeminë e COVID-19 në ekonominë e saj, me një rënje që varion në -5% si pas FOMN-s dhe Bankës Botërore dhe në -9% si pas BERC. Varësia e lartë nga turizmi është një prej arsyeve kryesore që i bën pesimist parashikimit e institucionave ndërkombëtare. Visual Capital, duke përpunuar të dhënat nga Organizata Botërore e Turizmit, ka përpiluar një harë që rendit shtetet që kanë varësi më të lartë nga turizmi, me syre rendit edhe Shqipëria së bashku me Malinezi dhe Kroacinë. Në hartë janë përfshirë shtetet ku industria e turizmit dhe udhëtimeve kontribuon direkt dhe indirekt në më shumë se 15% të punësimit. Shqipëria renditet në vendin e 30 në botë përsa i përket peshës së turizmit në punësim me një total 22%. Kroacia ka këtë tregues 25% dhe Malezi 33%. Në mbar botën 44 shtete varen nga industria e turizmit dhe udhëtimeve për më shumë se 15% të peshës së kësaj industrie në punësim total. Nuk është surprizë që shumë nga shtetet që do të vuajnë dëmin më të madh ekonomik janë vendet ishullore. Për shembull, Antigua, Barbuda, rreth 91% e vendeve të punës gjenerohen nga turizmi. Sipas raportit, pa një fluks të qëndrueshëm nga të ardhurat nga turizmi, shumë shtete mund të përballen me efekte të rënda në ekonomi. Teksa industria globale e udhëtimeve dhe turizmit ka ngecur, efektet në ekonominë globale janë më të shtrirë të gjerë.
Në gjithë botën, 330 milion vende pune mbështeten nga turizmi dhe ai kontribuon në 10% ose 8.9 trilion të prodhimit të brendshëm bruto global çdo vit. Në Shqipëri hapja pritet në qershor. Operatorët turistik kanë kërkuar vazhdimisht hapjen e kufive dhe fillimin e aktivitetit të turizmit, për ndryshe pasojat për sektorin do të jenë shumë të rënda. Në fakt, vetëm një ditë më parë, kryeministri Rama tha se Shqipëria hap kufit e saj në një qershor. Nga ana tjetër, ministri i turizmit Klosi tha në një takim të fundit me Unionin Turistik se do të angazhohet personalisht për realizimin e kërkesave e do të lobojë që rihapja të bëhet e mundur duke filluar nga data 1 qershor, datë kjo që tashmë është konfirmuar nga kryeministri Rama. Pesha e lartë e turizmit në ekonomi vlerësohet një nga arsyet e rënjes së fortë të prishme këtë vit. Sipas raportit të fundit të Bersh, ekonomia e Shqipërisë ka të ngjarë që të goditet fort nga epidemia për shkak të varësisë së saj të lartë nga turizmi dhe eksportet me vlerë të ulur të mallrave ndërmjetëse me destinacionin industrinë e modës në Itali. Një reduktim i mundshëm i remitancave do ndikojë gjithashtu negativisht në rritje. Rimëkëmbia do të varet nga lehtësimi gradual i masave që janë marrë për të frenuar virusin dhe nga një kthim në normalitet në gjysmën e dytë të vitit. Është rihapur pas 30 viteve mungesë muzeu i Lançit në Përmet. Hapja e tij u bën në një ditë të rëndësishme, siç është 24 maj Kongresi i Përmetit. 24 maj i vitit 1944 në kohë pandemie nuk ka kaluar në heshte në qytetin e Përmetit. Pasi në një farë mënyrë Kongresi i Përmetit kremtohet me rehapjen pas 30 vitesh dukje të muzeut të luftës në qytetin e Luleve. Ndryshimet demografike në fillim të viteve 90 dhe rishikimi i historisë u shoqëruan me mbylljen e muzeumeve të Lançit në të gjithë vendin, me secilve edhe muzeu i luftës në Përmet. Ka qenë kërkesë e familjeve të dëshmorëve të Lançit drejtuar Bashkisë së Përmetit për të riçelur muzeun, që do të jepte mundësi atyre për të evokuar historinë e forcave çlirimtare gjatë luftës së dytë botërore dhe kësaj dhe rivendosjes së objekteve apo trofeve të luftës në një godinë të vetme. Muzeu është përqendruar në aneksin e pasëm të sallës ku më 24 maj të 44-s u mbajt ajo që njihet ndryshe si Kongresi i Përmetit, në të cilën u vendosën themelet e pushtetit komunist që jetoi gati gjysmë shekulli. Objekte të ndryshme si armë, fotografi, aksesori historik janë në gama e atyre objekteve që evokojnë luftën e forcave partizane në të vetmi muze që rikthehet pas 30 vitesh. Së bashku me to interesant të bëjnë të muze dhe dosjet e dëshmorëve që kanë humbur jetën me pushtuesit e huaj gjatë viteve 1939-1944. Këto dosje janë të pasuruara me dokumentacion dhe fotografi tërësisht autentike. Për kryetaren e Bashkisë së Përmetit Alma Hoxha, ky muze do të pasurohet dhe perfeksionohet edhe më tej, pasi sot ka qenë vetëm dita e riçeljes së tij. Pas 30 vjetësh rihapet ky muze. Përmetit prej 30 vjetësh i kanë munguar muzeut, ishte një sallë ku ishin të përzierë gjithë objektet e luftës, etnografik, arkeologjik të Përmetit. Menduam që në një vend historik të ndërtojmë muzeun e luftës. Është në pamje një punë goxha e madhe që kemi bërë gjatë kësaj periudhe, ku kemi ekspozuar gjitha objektet e luftës, kemi ekspozuar pas 30 vjetësh përsëri dosjet e gjithë dëshmorëve. Është vetëm fillimi i kësaj pune. Mendojmë që na duhet një punë edhe më e madhe për ta pasuruar edhe për të parë të gjitha gjërat në vazhdimsi. Kur mendoni të pasurohet ende në të muzeu që të qyhet? Po, dosjet e dëshmorëve, shumë pak dosje të dëshmorëve janë të plotësuara. Do ta fillojmë me dosjet e dëshmorëve duke i pasuruar gjitha mbijetën, gjithë veprimtarinë e dëshmorëve dhe duke vazhduar pastaj edhe me objektet muzeale që do të vazhdojmë të shikojmë. Patjetër që do bashkëpunojmë edhe me muzeun kombëtar që përmeti të ketë një muze të luftës dinjitos, jo vetëm për të njohur historinë, por pse jo edhe për turistët. A këtu në fakt ka rënë në sy të pak deri tani në këtë moment edhe mungesa e fotografisë Enver Hoxhës, i cili ka qenë edhe krijues i Kongresit Përmetit, iniciatori. Si shpjegohet nga anë bashkisë mungesa dhe evokimi i emrit? Po le të vlerësojmë këto objektet që janë. Çdo njeri është e drejta e tij të vlerësojë apo jo luftën. Mendoj që lufta është pjesa më e rëndësishme e historisë popullit shqiptar, që duhet vlerësuar nga të gjithë. Unë për ulem me respektin më të madh për gjithë ata që luftuan dhe që na dhuruan sot këto ditë që ne jetojmë sot. Ajo çfarë bën më interesant tek këtë muze është se do të jetë edhe në agjendën e turistëve vendas apo të huaj që do të vizitojnë Përmetin. Përqendrohemi në këto momente në zhvillimin më të fundit që vijnë nga rajoni dhe bota.
Presidenti brazilian Jair Bolsonaro u sulmua nga njerëzit në kryeqytetin Brazilia pasi doli jashtë për një hot dog dhe pije të shtunë në një video të parë në CNN. Në video Bolsonaro ha dhe pi ndërsa shikues të quajnë vrasës dhe bler në sfond. Presidenti është i rrethuar nga një ekip sigurie dhe në një moment kthehet dhe shtrëngon gishtin para turmës. Brazili u bë vendi me numrin e dy të raste më të larta në botë gjatë fundjavës me rritje të përditshme. Të dielën Brazili raportoi 15.813 raste të reja me koronavirus, duke çuar totalin e tij të paktën 362.000. Deri tani të paktën 22.000 njerëz kanë vdekur në vend. Bolsonaro shpesh ka hedhur poshtë kërcënimin e koronavirusit duke cilësuar atë si një fantazi ose grip të vogël. Ai pretendon se ndikimi ekonomik të mbylljes dhe masat karantinë do të kenë një efekt shumë negativ në vend. Kim Jong-un u rishfaq sërish pas shtrijave mungesë në sytë publikut. Ai shpar për herë të fundit në 1 maj në inaugurimin e fabrikës së mbeturina në Penian. Për këtë arsye mediat botërore aluduan jo pak mbi shëndetin e diktatorit, madje shkruan deri aty sa hamendsuan se ai mund të ketë vdekur. Lideri i Koreas së Veriut është parë duke kryesuar një takim që në fokus kishte kapacitetin e armëve nukleare. Në praninë të komisionit të 7 qendror ushtarak të Partisë së Punës së Koreas, Kim i tregon synimet për të rritur forcën e ushtrisë dhe për t'i vënë në gatishmëri forcat strategjike. Raportohet se diktatori përmendi nevojën për përmirësuar makineritë pa nevojshme dhe defektet përbërëse të ushtrisë në mënyrë që mund t'jenë më të përgatitur rast në insulmit nga forcat e huaj, shkruan The Guardian. Kina dhe Shtetet e Bashkuara në një prag të një lufte të re të ftohtë për lajmëruar ministri i jashtëm kinez Wang Yi dhe shprehu keqardhje për tensionet e rinovuara mes Washingtonit për shkak të pandemisë së koronavirusit. Rastet e para të virusit të koronës u raportuan në fund të vitit të kaluar në qytetin kinez Wuhan dhe prej asaj kohe virusi shpërapur në të gjithë planetin dhe rreth 340.000 njerëz kanë vdekur. Presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës Donald Trump ka akuzuar rregullisht autoritetet kineze për vonesë në transmetimin e të dhënave thelbësore dhe seriozitetin e virusit, prapë së cilës sipas tij mund të ishte ndaluar transmetojnë mediat e huaja. Përveç se shkatërimit të shkaktuar nga virusi i ri i koronës, virusi politik po përhapet në Shtetet e Bashkuara. Ai virus politik po përdor çdo mundësi për sulmuar dhe shpifurkinën, ta kreu diplomacisë kineze para medjave, pa përmendur emrin e presidentit amerikan. Tensionet midis Pekinit dhe Washington kanë qenë të larta për 2 vjet e fundit për shkak të luftës tregtare të nisur nga Trump, në të cilën të dy vendet vendosën tarifa shtesë për mallrat e importuara, gjë që prekën tregtin ndërkombëtar. Pandemia ka ngritur tensione mes dy fuqive botërore në lartësi të reja. Disa forca politike amerikane janë duke marrë marrëdhënie tek mbidis Kinës dhe Shtetet e Bashkuara apo e shtynë të dy vendet në prag të luftës së re të ftohtë, sa Wang Yi. Trump përmendi mundësinë se ai do t'i kërkonte Pekinit të paguante miliarda dollar për dëmet e shkaktuar nga pandemia dhe se Shtetet e Bashkuara po kërkojnë një hetim ndërkombëtar për origjinën e virusit. Wang tha se Kina është e gati bashkëpunim ndërkombëtar për identifikuar burimin e virusit të ri të koronas, duke shtuar se një bashkëpunim i tillë duhet jetë i lirë në çdo mënyrë politike. Të hënën presidenti kinez Xi Jinping tha se i mbështet një vlerësim gjithëpërfshirës të përgjegjësve të botës ndaj koronavirusit të ri. Në një video mesazh dërguar Asamblesë Zgjedhore të Organizatës Botërore të Shëndetit, Xi Jinping hodhi poshtë çdo dështim të vendit tin administrimin e pandemisë, duke u siguruar se Kina ka qenë gjithmonë transparente dhe përgjegjëse për këtë çështje. Ka nisur sot gjyqi ndaj kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu, i cili akuzohet për korrupsion. Netanyahu, që është kryeminist i parë i Izraelit që përballet me një proces penal në kohën sa është në detyrë, është obliguar që të marrë pjesë seancën gjyqësore. Nisja e gjykimit ndaj Netanyahut vjen vetëm 3 javë pasi u betua si kryeminist i Izraelit në mandatin e 5. Netanyahu pa akuzohet për rishfet, mashtrim në tjera raste të ndara. Netanyahu dyshohet se ka pranuar dhurata nga biznesmen të pasur dhe ka dhënë favore për të pasur një paraqitje sa më të mirë në media. Gjyqi në Netanyahu të ishte i paraparë që të niste në 17 mars, por shty për shkak të pandemisë e koronavirusit. Duke pas zhvillimit nga rajon dhe bota, përqendrohemi sërish me informacionet në vend. Vodën puni ishte në mermerit në Tepelen, por nga arrestuar nga policia 4 të rinja ta gabritën vegla, por me vlerë monetare të konsiderueshme. Zbardhet dhe dokumentohet vjedhja me thyrje në impunisht e mermeri, kape dhe vjen pranga 4 autorët e dyshuar të kësaj ngjarje, sekuestrojnë cilësinë e provës materiale sendet e vjedhura, të cilat kapin një vlerë të madhe monetare. Shërbimet e komisariate të policisë Tepelen, me njëherë pas një njoftimi të marrë për një rast të vjedhjes me thyrje në impunisht e mermeri, ku ishin vjedhur vegla pune me vlerë të konsiderueshme monetare, organizuan punën për zbardhjen e ngjarjes, si identifikimin dhe kapjen e autorëve.
Si rezultati veprime profesionale dhe timore bazuar në informacion të grumbulluar në rrugë operative, shërbimet e policisë bën të mundur zbaren dokumentimin e vjedhjes së ndodhur në datën 25/2020 në punishtje me nëmerën pronësitë të shtetas me iniciale SG banues në Tepelen. Shërbimet e komisariatit të policisë Tepelen lokalizuan, kapën dhe ndaluan shtetasit me iniciale MM 26 vjeç, MM 28 vjeç, SC 20 vjeç dhe SC 23 vjeç, të gjithë banues në Tepelen si autor të dyshuar. Pasin bashkëpunimi njërtjet nga mvjedhu me thyrje në punishte, regla pune si kompresor, motorshart, trokoj material të tjera me vlerë të konsiderueshme monetare, të cilat u gjetën dhe sekuestruan cilësinë e provës materiale. Gjithashtu këta shtetas dyshojnë se bashkëpunimi njëri-tjetrin kanë kryer disa vjedhje të tjera në fshatrat e Tepelenës, ku vijon puna për dokumentimin e prova ligjore. Materialet i kaluan prokurorisë rreth i gjyqësor gjirokazëm dhe penale vjedhje e kryer në bashkëpunim. Për që ndërëmi në këto momente të këparashikimi moti, ku grafika në një me motin për 3 ditet në vijin. Me parashikim në motit e kemi bëllë dhe këtë edicion informativ vërë në shoqërinë e program në vijin, bashkë miro pafshim. Edicion informativ në televizionin kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.